E nderuara kryetare e kuvendit, të nderuar kolegë deputet, të dashur bashkëqytetar, vim në këtë moment për të diskutuar instrumentin financiar të para antarësimit në momentin fillestar të procesit të negocimit me Bashkimin Evropian. Një proces që vjen me të paktën 8 vjetë vones. 8 vjetë vones që kanë emër dhe mbi emër. Për të mos e personalizuar sërish, kanë emrin e qeverisë socialiste. Të qeverive socialiste. Të kryesuara nga Edi Rama. Përgjegjësia është e të gjithë neve. Po në veçanti juve, kolegëve. Keni dhe ju emrin tuaj në këtë vones. Dhe procesin nuk është më i njëjtë. Nuk ishte ai që njihnim. Askush nuk flet më këtu se procesi tashëm është reversible. Është i kthyeshëm. Prej një viti apo pa u mbushur ende viti. Ky proces është i kthyeshëm. Dhe ne nuk kemi më hapësira tolerance, duhet të jemi të përqendruar, të përkushtuar, eficient në këtë proces, nuk ka vend për demagogji, nuk ka vend për spekulime, nuk ka vend më për dështime. Por, që të mos ketë vend për këto fenomene, duhet një ndjes e madhe për këtë vones, që nuk u dëgjua. Duhet të dëgjohet një ndjes dhe të shoqërohet me një reflektim. Këtu nuk bëhet fjalë për disa procese të cilat do prekin jetën politike, ekonomike, shoqërore, kulturore dhe çdo aspekt tjetër për 5 apo për 50 vjet. Këtu bëhet fjalë për fatet e vendit për në vazhdimësi. Dhe duhet të jemi të sinqertë në radhë të parë me veten tonë dhe pastaj me Bashkimin Evropian. Do të jemi pjesëtar të përhershëm të asaj familjeve siç na takon, por që kemi neglizhuar për shkak të interesave të përfaqësuara nga qeveria e sotme dhe ato të kaluarat. Nuk do ta gjeja integrim termin më të përshtatshëm. Duhet europianizim në çdo aspekt, në mentalitet, në gjuhë, qoftë edhe në postur. Dëgjoni juve kryeministin e një vendi që sapo çeli negocimin me Bashkimin Evropian. Sot nga Beogradi, i entuziazmuar nga avujt e verave të ekspozitës, se ishte turp për Bashkimin Evropian politika e ndjekur me vaksinat. Këtë përse e bëri? Sepse po të bësh një bilanc të kontributit të Bashkimit Evropian në lidhje me vaksinave, është dominus në favor të Bashkimit Evropian kundrejt çdo pale tjetër që kanë ndihmuar me vaksina. Për të justifikuar këtë e bëri për të justifikuar strabizmin e tij geopolitik. Ne nuk kemi vetëm një politikë të jashtme që improvizohet dita ditës, ora orës, por ka në thelb të saj strabizmin geopolitik. Po, Bashkimi Evropian, por ne si shpëtimtar në momentet e vështira na gjendet edhe Kina, na gjendet dhe Rusia, na gjendet dhe Turqia, jo zotërinj. Sa do të gatshëm që të jenë në momente vështirësish dhe emergjensash për të përfituar geopolitikisht, në asnjë rast nuk duhet të kemi as tundimin më të vogël ndaj asnjërit prej tyre. Orientimi ynë është një i vetëm, është i domosdoshëm dhe i detyrueshëm, pa alternativë, Bashkimi Evropian dhe vetëm Bashkimi Evropian. Prandaj gjuha, mentaliteti, sjellja prej një kapadaju neofeodal dhe politika shtetila nuk ka vend në Shqipërin që nis tani, në Shqipërin e së ardhmes, në Shqipërin evropiane. Më lejoni të referohem edhe 2-3 aspekteve të tjera. Flasim midis të tjerash për infrastrukturë. Po shikoni, kemi me vendin e vetëm që kemi kufi toksor me Bashkimin Evropian është Greqia. Kemi 6 pika kalimi. Kufitar. Dy prej të cilave, ajo dhrimadhes sopiki,
dhe ripes i ambelones nuk kanë rrugë automobilistike. Të gjitha këto fonde të administruara gjatë gjithë këtyre viteve nuk kemi akses rrugor që të qarkullojnë njerëzit. I shikoni vështirësit që kemi gjatë muajve të verës në qarkullimin midis dy vendeve. Ndërsa nga pala greke ka rrugë të shtruara me asfalt deri në këto pika. Ne nuk kemi dhe në periudhën e dimrit nuk ka as rrugë ku mund të kalohet nga mjetet bujqësore, zetorët dhe tregtorët, merreni me mend me makinat e ulta. Dhe ne pretendojmë se duam lidhjen intensive dhe shkëmbimin midis njerëzve, ekonomive, kulturës, dhe janë jo pa qëllim këto neglizenca. Shikoni komunën e Pogonit, shikoni komunën e Zagoris, shikoni komunën e Dhivrit, zonën e Theologos. A ka në të gjithë Republikën e Shqipërisë qendra ish njësish administrative bashkish apo komunash që nuk kanë rrugë të asfaltuar për në qendrat e ish komunave? Më thoni koleg, nëse në zonat tuaja keni qendra ish komunash që nuk kanë rrugë asfalt. Këto bën me qëllim. Këtu ka tendencë, këtu ka prapamendim. Janë nga zonat me histori, me trashëgimi, me vlera, me potencial ekonomike dhe zhvillimi, turistike, agroturizmi, por janë më të braktisura. Po vjen një pikë tjetër. Flasim se do bëhemi si evropian. Përfitojnë nga rasti për pranin e ministres së financave. A do sillemi si evropian? Po e shtroj pyetjen për të tretën herë radhas. Von der Leyen, pardje, komunikoi në të gjitha tonet në mbar botën, një nga masat imediate që u sugjerohet dhe do ndërmirret nga gjitha qeveritë e Bashkimit Evropian është tatimi i jashtëzakonshëm, përfitimet e jashtëzakonshme të atyre kompanive që i kanë këto fitimet e jashtëzakonshme gjatë periudhës së krizës. Zonja Ibrahimi, zonja ministre, a ka menduar, ka diskutuar, ka ndërmend të vendos apo të mos vendos Qeveria e Republikës së Shqipërisë, Ministria e Financave që ju drejtoni, të trajtoj çështjen e fitimeve të jashtëzakonshme të kompanive të caktuara? Nëse po, nëse jo, na jepni një përgjigje, kur mund ta kemi atë? Kjo është të veprosh si evropian. Nuk mund të pretendosh të sillesh si evropian dhe nga ana tjetër të ushtrosh politika klientelistë që nuk kanë asgjë me një shtet të së drejtës, me një demokraci funksionale, me një sistem kapitalist, por në të njëjtën kohë që ndjek edhe politika shoqërore, sociale. Dhe po e mbyll prapë me një xhevair të kësaj qeverie që detyrojmë për së dyti ta përmend. Javën e kaluar zgjoj Dynjan, kryeministri, duke përmendur se në Zvicrën burgosin njerëz nëse termostatin do ta vënë mbi 19 gradë. Dhe gërmova të shikoj se çfarë ndodh në Zvicrën e dashur. Në një kohë që ishte vetëm thjesht një artikull i një gazete e cila e shtronte se një ndër masat potenciale që mund të mire nëse mund të ishte edhe kjo. Kryeministri bëri fakt. Në Zvicër, aty që në mentalitet ka të rënjosu burgun për kundështarin, burgun për qytetarin, ai që ka çuar në burg, nuk ka përmendur vetëm burgun, janë me dhjetër dhe me qindra qytetarë që kanë vajtur në burg për mos pagesat e faturave të ujit, të dritës, ose kemi rastin e zonjës së ndëruar të moshuar në Vlorë se ngriti kotecin e pulave. Merreni me mend. Sot lexoj dje ministren energjetikës, zëvendës kryeministe, që u thoshte nxënësve të shkollës se në Zvicër të fusin në burg në qoftë se termostatin e vën mbi 19 gradë. O tempora, o mores, si ka mundësi që të flasësh nxënësve të shkollës për burg dhe për pranga? Zëvendës kryeministria bëra një kërkim së dyti dhe Swiss Info kishte bërë një fact check, që thonë në gjuhën moderne mediat, dhe pasi analizonte gjithçka ishte thënë, thoshte false, pra nuk është e vërtet. Është një fake news dhe kemi një propagandë qeveritare e cila mbështetet mbi një fake news, se është një qeveri fake, një kryeministër fake dhe ministra fake. Kjo është realiteti në vendin tonë, daç e pranoni, daç mos e pranoni.